rritja e temperaturave e bën të vështirë kalimin për këtë rrugë tek xhamia e Llapit në Prishtinë. Kundërmimi nga ky kolektor, të cilit i është dëmtuar kapaku, është i papërballueshëm. Prandaj kushdo që mundet e eviton të kalojë për skajti. Nuk kemi kur fat natën na pej kësaj ere këtu. Kësha bonë un apel ata që jenë të interesum, sa ma shpejt me imbyllë këtë farë kanali se është erë hatashme. Por ata që kanë shtepit afer depozitës nuk kanë ku të shkojnë prej aty. Kreç ka mund të bëjnë është imbajnë dritaret e dyert e mbyllura. Bile ata po i friksohen edhe ndonjë epidemie. Këtë kanalizimi i kodës trime e vjen këtu. E kjo është e hapën, kjo është marrime pa dikushto. E pa të mbrunë tre, mirë po kjo ndryshkë, nuk shëndranë. Përveç kundërmimit, rrezik për qytetarët është edhe dëmtimi i kapakut, ku janë krijuar hapësira të mëdha. Qyre, son shbira më rëshe, mu më ra dikush në nejtë mije, mu më ra edhe nej plake, rëshet e bjen, i miren me që mas pari mu miren me, 84 jetë jam. Por një zgjedhje të shpejt për të po premton Komuna e Prishtinës. Do të bëhet profile të tilla që do të jenë të mbulura me shtresa që do të jenë jo korrodive, ose shumë pa pak me një jetë qatësi më gjatë të korozionit, po gjithsesi do të shohim edhe mundësinë e krijimit të mundësive që të bëhet një ventilim. Qorri tha se në investimin e ri që do të bëhet në atë pjesë, do të shikojnë mundësi që të rregullohet dhe të mos paraqiten të lashe në të ardhmen.